Kokojde sušilja. Pekal vetro na nuj si tak. Veš ko zira ta ve vši istom cijen si stav. Vo uj, vo ne. Nësa e që u pas ki që e ordë këtë? Nësa e që? 5 e gjys. 5 e gjys? 5 e gjys. Pse e që 5 e gjys? Me zonë dyshe e këtë se 10 veqina sijo. Qa që ka la vlak i madhë? Qa që ka la vlak i madhë, dje pa dyshe e këna konë. Apo mund është me në tu heq? Po heqis, a? A u knoqe? Ari, kur po drejë ma në shpinë. Që këne ka ka ujma i ftaf në rije dhe erë? Po normal. Pse mëre? Normal se kanë rokë rejzët e dilët halo, qysh? Pse? Po është kira diska. Në qa? Keramikë. Që është të dikun ishtë një kapak, nështë të kanë dhejnë, nërë hajtë shkira. Ku është ajtë? Që e ke? Që është të shkira? Po? I borënë. Po? Që të akum qenë tje, ndonë kuzhina tje. Qa po thu? Qa po thu, bre? Bola, veç akum qenë calonën atina. Mi ka qenë dy vëtë për zhëtëta. Dy vëtë për zhëtëta. Baskia dhe në te, a? Po e pëmësu. Pëmësu, është, a? Unë në të di, vesh më të kalëzaj. E? Po nuk i atë ku nuk më prej kënë kënë, për vje keqë. Se, baskia. Marokë janë lotë, të rakë më lëshu që është. Ja, ku shumë prej kënë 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 rësvi. Ja, ja, ja. Si besuat atë i rani. Se, mërë si besuat. Si besuat që sprekën kom të kërkën? Po që ako lidit që sprekën kom? Ja, ja. Te dësh me notu ku sprekën kom? Ja, ja, shko, shko. Me notu e me kom veni gatë. Me kom veni gatë, po shën shpinë. Mush e shprymë. Jebës mushët, po që ata po të mi hekila te për mos mu mush frymë. Me hekila që me pozve më për frymë, apo? Normal. Shere mërë ti, burën tëllëve. Si, ja kom njësë mësë më të kritiku më për barkë, baski se ta një bajromi pësat atë, shere mori vetën të. Ja, bajromi ti vje mërzimu në kjo, vesë më të bëzë. Ta një dela të bajromi se të këshere mori ti vetën. Mësë më kritiko baskin. Skelja. Edhe sa e kini jetë qëtu menajtë në bazën baski jaj? Bazëna? Po. Qështu kom jetë me dole eqë? Pa i bonja dy urë t'is delë, ja. A, ja, kom problem ditë hi. Qështu është në dole të re. E dhe ma probleme kam. Po shihësh? O, valë. Hajtë baski me t'mira. Hajtë e kalen i mirë. T'folë atë zilëve. Hajtë, fëtja i nëtë. Te ku shkru me hi e kështu, hajtë. A po shkru me pini makijato që atë i drejtë? Po mëre? Hajtë, se ishë të ta qitë. Mm-hmm.